e groposi armën me të cilën luftoi për lirinë e Kosovës. Ushtari UÇK-s konsideroi se vendi u çlirua dhe tani vjen një epokë e re. Mirë po personazhi kryesor të filmi Heroi i doli krejt ndryshe. Ai u neglizhua nga shoqëria pas përfundimit të luftës. Rëfimi për këtë ish ushtar u shfaq të martën premier për gazetarët në kineman ABC. Detaje rreth këtij filmi tregoi regjisori Luan Kryeziu. Më bëhet fjalë për luftarët pas luftës, se si ata inkuadrohen në shoqëritë pas luftës, si shoqëria i pranon ata ish luftarët në shoqëritë pas luftës. Qëllimi kryesor i realizimit të këtij projekti ishte konkurimi për çmime ndërkombëtare. Kjo është qëllimi dhe detyra e çdo producenti që duhet të konkurrojë në festivale, që hap rrugë që filmi shikohet në kinemat e ndryshëm botërore. Arben Bajraktari, që luajti rolin kryesor në këtë film, ishte në Kambodxha, por për shtypjet e saj rreth këtij projekti i tregoi për Klan Kosovën aktoria Adriana Morina, për të cilën ishte hera e parë që luajti në një film të metrazhit të gjatë. Jam ndjen shumë e kënaqur për shkak se ka qenë një hera e parë që unë luaj rol kryesor plus në një film të gjatë. Realizimi i filmit ka kushtuar rreth 460.000 euro, ndërkaq premiera u dha të martën në mbrëmje. Tu poeti shkruajti si metaformë.